Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në A2 Debat. Kelvin Dalili, njeriu që sfidoi policinë e shtetit shqiptar për 2 vjet e 8 muaj, i dha fund arratis në një formë të denjë për reputacionin që krijoi këto vite. I mbiquajtur nga mediat greke si Escobar i Ballkanit dhe pasi nxori bllof disa ministra, 47 vjeçari nga fshati Stjari i Delvinës pati kushtet e tij për të dorëzuar. Dy ditë më parë ai la në mes jetën e arratis, dha një intervistë dhe hipin makinën ku e priste drejtori përgjithshëm i policisë, Ardi Veliu. Në media janë përfolur një sër kushtesh që Kelment Balili i kishte vendosur policisë për të dorëzuar, por për tej detajeve një gjë është e sigurt. Kushtet e tij janë pranuar dhe i akuzuari për trafik droge ja doli të imponohet shtetit në një formë të ngjashme me baronët e drogës me të cilët e kishin krahasuar. Por çfarë kushtesh ju imponuan Kelment Balilit policisë? Sa ka vend për të mburur në gjithë histori nga drejtuesit e policisë së shtetit dhe ministri Leshaj? Si do të vazhdojë në gjykat çështja e Kelment Balilit? Për të diskutuar në lidhje me këtë temë, kemi të ftuar Ismail Elezin, ish drejtor në policinë e shtetit dhe gazetarin Ferdinand Dervishi, gazetarin e ABC News, Ferdinand Dervishi këtu në studio. Me mua ndërkohë do të kemi më shumë informacion nga gazetarja 2CNN, Anduena Labani, si dhe nga zonja Drita Avdyli, e cila është kryetarja e dhomës ndërmjetësve, për të na shpjeguar mollësisht ç'është ky proces, procesi i ndërmjetësimit. Megjithatë unë do të mirëseerdhët në A2 Debat. Si fillim do doja të nisja me zotrin në studio, do doja të nisja me zotin Elezi. A është normale që drejtori i përgjithshëm i policisë të shkojë dhe të marrë vetë me makinën e tij një trafikant droge? Tani, unë ju falenderoj për ftesën dhe ajo që më bën përshtypje në gjithë të zhurmë që tashmë u bën 48 orë që 24 orë më falin që flitet është një status që kam dëgjuar nga ose më sa kam lexuar nga kryeministri i vendit. Çfarë thuash në këtë status? Në këtë ai postoi 2-3 statuse në fakt, por ajo që më tërhoqi vëmendjen ishte Kelment Balili para drejtësisë, qend letlehin, mediat ka dritë, nuk e di se ç'fliste, domethënë në teksti i statusit ky ishte. Të them të drejtën, nuk dua të bëj analizat e statusëve të kryeministit sepse statuset e atij dihen se ç'është statusi që bën, por gjë rastin t'i kthej një përgjigje kryeministrit nga kjo studio nëse ju do më lejoni. Po, patjetër. Në qoftë se ai është mësuar që të shajë media apo gazetar t'i fyje me kadrije ku diu njërin tjetrin, unë si qytetar kurse si nuk do të pranoja që të përdori epitetin qenë. Sepse, ku shënë këto qenë që lefin? Njerëzit dalin e për studio, gazetarë nderuar, analist, analizojnë punën, kur është normalisht kur ka qenë puna mirë, e kanë falenderuar dhe e kemi falenderuar dhe e kemi përshëndetur. Në tjetën kohë, kur kemi parë që ka çaluar diçka, kemi bërë komente dhe kaqë. Ka çaluar diçka që të kthemi tek jo, tema. Do të them patjetër. Un thash duhet t'i japi mesazh nëpërmjet kësaj studio, nëse ai na qen qen, un po ja them në këtë studio që është i super qen dhe është një qen bir qene. Sepse un nuk mund pranoj kur të më fyje aq rond si qytetar. Sa i takon veprimeve që ka bërë policia e shtetit, un desha t'ju bëj me dije që kjo histori ka rreth 2 vjet e 8 muaj apo 9 muaj që t'jem shumë korrekt në këtë që them. Çfarë duhet të themi këtë? Ka ardhur një urdhër, doli një urdhër arresti nga prokuroria krimeve të rënda për këtë shtetas. Ju tashmë e dini shumë mirë loja që është bërë me urdhrin e arrestit, jo na erdhi në kohë, jo s'na erdhi në kohë, jo ishte i tillë, jo ishte i atill dhe erdhi momenti që 2 vjet e 8 muaj ky shtetas lëviste në Shqipëri, partën nga informacionet që kemi në përmjet medjave. Dhe ajo që duhet të theksoj, është fakti që jo lakë, po për para një muaj apo dy muaj, mos qofsha i gabuar, kemi gjuar një deklarat që unë do dorëzohem pasi dorëzohet dosja pranë në gjykatës për të vazhduar procesi gjyqësor në gjykatë. Dhe unë kam një përvojë gjatë në policinë e shtetit, dhe ju them sinqerisht që deri sot
Unë kur nuk kam dëgjuar që të shkojë drejtori i policisë, të shkojë drejtori i përgjithshëm i policisë dhe të shoqërojë një person me rrezikshmëri shumë të lartë, të paktën kështu është thënë, dhe e merr në makinë dhe e bi nga stjari Delvinës, mos gaboj, e bi në drejtim Tiranës. Po ju flas proceduralisht çfarë ndodh në këto raste. Në këto raste, të paktën veprimi më i thjesht ose veprimi i parë që duhet të ishte bërë nga ana punësve të policisë së shtetit, po këto nuk njohin ligj, ky është problemi. Kush ishte? Në moment që personi u shoqëru, u negociua ç'u bë me të, sepse më vonë mediat kanë vlu gjithë natën për këtë punë, gjithë darkë, bëhesh një kontroll banesë. Një kontroll banesë, minimalisht, sepse ishte person i shpallur kërkim, person që me shumë të drejtë apo pa të drejtë, të paktën çfarë është folur, sepse që ta penalizosh atë apo ta akuzosh atë, duhet të kesh provat dhe duhet të kesh dosje përpara dhe të flasësh që 1 2 3 4 5, ai tashmë gjykata i ka materialet përpara, do vendos për arresti për dënimin apo jo të këtij shtetasi. Dhe un po ju them ju që ne jemi vetëm në këtë fazë. Dhe po të shikoni dhe proces verbalin e arrestimit, thuhet që ky shtetas është dorëzuar me vullnet të lirë. Pra, ka fol me avokatët që pa diskutime përfaqësojnë, i ka thonë zotëri, ka ardhur momenti që ti duhet dorëzohesh. Dhe është dorëzuar. Ka operacion policie kur ai dorëzohet? Ku është operacioni këtu? Ku është operacioni? Ku është operacioni? Vjen keq. E di ç'do të thonë operacion policie. Operacion policie do të thotë me dy fjalë. Forcat e policisë rrethojnë një zonë caktuar ku ndodhet autori i mundshëm i veprës penale apo personi i kërkuar. Pasi personi neutralizohet, kapet, bëhet kontrolli banesës, lihet një proces verbal në ushtrimin e kontrollit banesës apo në banesën ku ky shtetas është menduar që ka jetuar dhe vazhdojnë procedurat. Po shkon drejtori përgjithshëm, është fundi i shtetit më. Ky është fundi i shtetit. Të nëja një drejtori përgjithshëm i policisë shtetit. Që është drejtori përgjithshëm i policisë? Drejtori përgjithshëm i policisë nuk është as operacional, nuk është as person për të kap personat kategorisë shumë të kërkuar, është një person që menaxhon punën e policisë shtetit, e kupton, për me të gjitha aktet ligjore dhe në ligjore që normojnë punën e këtij institucioni. Kjo është detyra e drejtorit përgjithshëm të policisë shtetit. Nuk është detyra e drejtorit të morë dy makina private, e kupton, edhe të shkojë shoqëroj. Po çfarë thua? Atëherë, nuk ka vend për të mbarë. Pra nuk ka vend që të thuhet që policia e shtrëngoi këtë njerëz dhe detyroi në një moment, pra shtrëngoi aq keq, ja bëri aq të vështirë jetën sa ky tha që o zotërin hajde merrni se unë s'kam më fuqi t'ju mbijetoj atyre çan keni bërë ju deri tani mua, keni kërkuar vrin të mia, kam dhëruar 1000 banesa, kam marrëruar kaq lekë etj etj, s'kam më shpirt. Hajde më arrestoni do dorësohem. Pra, nuk është kjo. Pra, nga gjitha nuk ka askush që ta argumentoj, pra të dali tani përballë gjithkujt dhe të thoj që është kjo. Nuk është kjo. Është diçka tjetër. Pra, është një moment që ka shumë të ngjarë të ketë lidhje me procesin e tij gjyqësor. Ka të ngjarë ka shumë lidhje me dosjen që ka ardhur nga Greqia, që ka ardhur në fund të dhjetorit. Është pasur gjithkohë dur që kjo dosje të përkthehet nga Greqishtja. Avokati i tij që është goxha personazh i njohur shqiptarish, prokurori përgjithshëm, do ketë pasur mundësi besoj ta lexojë nga fillimi në fund. Dhe është konsultuar, duke konsultuar të dyja dosje, çfarë ka nga shteti shqiptar, nga policia dhe prokuroria shqiptare, prova dhe ato që kanë ardhur nga Greqia. I ka marrë gjitha dhe i ka thënë klientit vet, i dashur, ne jemi përpara këtyre akuzave dhe këtyre provave që kanë grumbulluar kundër teje. Dhe në këto kushte ka shumë ngjarë që neve të lirojmë ty edhe në sallën e gjyqit, sepse s'ka shumë prova, neve të lirojmë ty edhe pas 2 vjetësh. Kupton? Etjera, etjera. Më mundshmja që mund të ketë ndodhur është kjo. Tani, të vinë te momenti i arrestimit. Duket që aty policia ka zbatuar disa kushte që i ka vënë ky njeri, Klementi. Pra, këtu jemi në një
pikë problematike. Përse duhet i pranonte kushtet policia? Atëherë, policia duhet i pranonte kushtet se ishte përpara arrestimit të personit të më të madh të kërkuar në Shqipëri. Nuk është pak kjo gjë që do të marr telefon ose do të çojë haber personin që mund duhet dorëzohet. Nuk është pak kjo gjë. Dhe në një farë mënyre nuk ka faj dhe drejtori për gjithë, që vetë arreston, sepse ai të ka mend kush, do vish më marrësh ti. Tjetër si dorëzohem, rrini aty ku jeni, edhe 2 vjet tjera, 3 vjet tjera, a kupton? Pra, për balë këti faktit të madhë, për ta marrë këti njeri, për ta quar për balë drejtësisë, që nuk është pak, nuk ka në besoj në gjithë keqe që e ka marrë drejtori i përgjithë shka bajtë, e ka marrë dhe vetë atë. Pra, këtu s'ka në i problem. E pozitiviteti çfarë ndodhi, e gjithë, pra, kjo që ndodhi, është shumë i madhë në një pikë tjetër, që se thot njeri, në impaktin që ka dhënë. Në impaktin pozitiv. Pra, është arrestuar, jo, të shqiptarët. Nuk në interesojnë shumë ndërkombëtarët, në interesojnë se si e merë këtë impakt shqiptarët. Pra, shqiptarët, së mos ato që janë të shkuar të ka jo që ne quajmë, të krimi organizuar, të krimi gjysë mafioze, tjera, tjera, këta marë një koditje shumë madhe psikologike. Sepse, është impakt pozitiv. Ja, shteti arrestoj më të fort. Ata që kishë në kërët lisës. Atëherë ai na bie dhënë. Ai ishte më i fortë ky person. Edhe një herë. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ky është pozitiviteti më i madh që duhet të themi që ka ky si zhvillim. Pra, u arrestua personi numër 1 në listë, Escobar i Ballkanit. Një njeri që gjithë jetën e vet ishte marrë me të njëjtën punë. E njihnin aty në Sarandë dhe thoshin që ky njeri këtë punë do të bëj. S'din të bënte një punë tjetër. A është vërtet Escobar i Ballkanit ky person? Se di këtë un, derisa e than amerikanët apo kush e tha, kjo ka shumë fakt dhe ajo shumë të ngjarë, ka shumë të ngjarë derisa ai kërkohet në disa shtete të tjera, ka probleme në shtete të tjera, ai s'është çudit këtë çën. Pamjet që transmetoi gazetari Artan Hoxha, kolegu jon, tregonin edhe këtë gjë, që ajo ty mes fshatit vinë respektonin të gjithë, takonin sikur po ikte, u diun, sikur po ikte të merrnin dekorat presidencë, më kupton? Pra, ishte një skem shumë e çuditshme aty, dhe groteske, a kupton, tamam, vinin ca linja një lloj me atë Escobarin e vërtet, kupton që ndërtoi një burr privat apo ku diun e shkreti e tjera e tjera. Pra, un jam i kësaj që domethënë përball faktit që po arrestohet personi më i kërkuar në Shqipëri, nuk ka asgjë të keqe që ai vë kusht personi më i kërkuar në Shqipëri, që un besoj, po të më marr vetëm ky njeri. Drejtori i përgjithshëm, nuk besoj askën tjetër. Atëherë kur të vë këtë kusht dhe bëhet balanca tani duhet vetë drejtori i përgjithshëm ta marrë këtë njeri apo jo? Un jam me këto të dytën, që drejtori i përgjithshëm duhet vetë ta marrë. Kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga një tjetër ambient i ADCNN, zonja Ndrita Avdyli, e cila është kryetare e dhomës ndërmjetësve. Zonja Avdyli, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. A është normal ky lloj ndërmjetësimi? A keni parë raste të ngjashme më përpara? Mund të na shpjegoni procesin si ndodh dhe pse? Patjetër. Ju falenderoj. Unë do bëj dhe një sqarim çfarë është ndërmjetësimi dhe që të gjithë populli shqiptar apo të gjithë ligj zbatusit apo edhe policia dhe gjykata mos ta ngatarojë me ndërmjetësimin. Ndërmjetësimi është një zgjidhje alternative e konfliktit dhe mosmarrveshjes jashtëgjyqësisht në mënyrë ligjore nga një person i licencuar ndërmjetës në mënyrë sa më të shpejto, në një kohë sa më të shpejt, me një kosto sa më të ullët, dhe që kjo akt marveshje merë formën e një marveshje ndërmjetësit, i cili konkretizon vullnetin e dy palve në primet në shkrimit të një kësajt marveshje. Pra, në rastin konkret, mund tjetë një negociat, sigurisht me disë dy palve, por nuk është ndërmjetësim. Ndërmjetësimi është një rast i referuar nga gjykata, nga policia, nga institucionet publike dhe jo publike, që referohet drejt një ndërmjetësi të licensuar pran listës që ndodhet në Ministrinë e Drejtësisë dhe që zgjidhet me disë dy palve. Ndërmjetësi është ky person që akrediton apo zgjidh konfliktin midis dy palëve. Kush ka qenë ndërmjetësi në këtë rast? Është një marrëveshje, por nuk është ndërmjetësim. Kush ka qenë ndërmjet? Kush ka qenë ndërmjetësi në këtë rast? Kush ka bërë ndërmjetësin? Nuk e dim këtë. Pra, un kjo më shumë mos ngatarohet me ndërmjetësim, kjo mund të jetë një negociat midis të akuzuarit dhe policisë së shtetit. Dua të sqaroj dhe një gjë, që ndërmjetësimi po realizohet në fushat civile, familjare, të punës,
dhe në çështjet penale vetëm sipas kodit të procedurës penale të nenit 76 dhe 286. Pra në këtë rast nuk i përket fare procesit të ndërmjetësimit. Pra kujdes mos ngatarojmë ndërmjetësimin që përdoret për zgjidhjen e konfliktit jashtëgjyqësor dhe që është një titull ekzekutiv dhe ky rasti që kemi konkret. Kjo mund të jetë një negociat, mund të jetë një marrëveshje midis të akuzuarit dhe policisë, por nuk është ndërmjetësim. Ju keni pasur një rast të ngjashëm? Prandaj mos bëjmë dhe ngatarimin të konceptit. Ju keni pasur një rast të ngjashëm? Në punën tuaj? Si, dhe jertë lutëm? Ju keni pasur ndonjëherë një rast të ngjashëm? E di pse, sepse ne nuk kemi rast të ngjashëm, sepse ne nuk bëjmë ndërmjetësim për çështje të tilla penale. Ne kemi raste të referuara nga gjykata për çështjet civile, për çështjet e pronës, për çështjet e punës, për çështjet familjare, por nuk ndërhyjmë dot tek ky rast. Nuk na lejon ligji. Megjithatë, as ligji i ndërmjetësimit, por as kodi i procedurës penale. Pra nuk është ndërmjetësim. Mund të jetë negociat, mund të jetë një marrëveshje midis dy palëve, por nuk është ndërmjetësim. Okej, zonja Abdyli, faleminderit për gjithë sqarimet që sollët në studion tonë të Adi Debat. Më falë, në lidhe që thotë zonja, unë jam plotësisht dakord, do me thënë, e di kur ka negocim, policia shtetit. Policia shtetit ka negocim, kur ndonë për para një grupi kriminal, të armatosu, dhe ka shkuar, ka rrethu zonë, vinë forcat posaqme, operacionale, si që janë Renea, Fenëshërat e ku di unë njërën tjetër, aty ka një negocator që i bën thirrje her pas here, tulin armët, mos bëhen pre 1, 2, 3, 4, 5, kur maron për problemi negociatave, që nuk ka më negociata, atëherë veprohet si pas ligjit. Nuk mund bësh negociata ti, me negociata, me një person që i tashmë është i arrestuar, sepse ajo është i arrestuar në munges. Me qenë se nuk është kapur, ka dal një urdhër, që është shpallur kërkim dhe prokuroria e krimeve të rënda, se prokurori s'do shkoj ta kapi edhe, po është janë organe të tjera ligjzbatuese që do ta kapin dhe i drejtohet organit ligjzbatues, në rastin konkret policisë, për ta kapur. Dhe në momentin që ti e kap, thot ligji, atëherë njoftohet më herë prokurori për të bërë veprimet të tjera të mëtejshme procedurale. Ajo që unë thash, jo kontrolli banesës, sepse aty mund të ketë dokumenta kompromentuese, në banes, apo diku tjetër, që mund t'i nevojiten, mund t'jen pjesë e hetimit. Keni pasur një rast të ngjashëm? Absolutisht, nuk ndodh. Nuk ndodh. Në banes, aty është kontrolluar për para. Disa herë është kontrolluar për para. Banesa, kjo është standarde, në vjen keq. Arrestohet personi, duhet kontrolluar dhe banesa. Absolutisht, vjen keq, tonë procedurë standarde. Ne kemi pas, ja, me qenë se ma sollën në vëmendje, ne kemi pas një rast në qytetin e Cerrikut, ku një shtetas nga ka vrarë brënda në shpi, zojnë në shpis dhe bashkëshortën e vetë, ka qenë me armë, kemi rrëthuar zonën, dhe forca tona nuk ishin gjendje bashkë me mu, që ne ta zjesonim atë personë, më kupton? Atëherë kemi njoftuar forcët Renea, kanë arë forcët Renea, kanë rrëthuar zonën, kanë negociuar mbi 3 orë, mbi 4 orë, në momenti që kanë ngritë dorë kundra punojësit policisë, atëherë ka vepru policia. Kjo është negociata me policinë. Nuk ka negociata tjera. Një person i kategorisë tepër të kërkuar, vita marrën makinë drejtorit përgjithshëm të policisë, hajde se do dorëzojnë se po të çojnë dasë. Jo, më zonjo, jo. Nuk është kështu. Sepse unë prapo ja sqaroj. Në momentin që personi ti ke gjithë drejtën me shërbimet tjera që ke, qoftë me shërbimet e policisë kriminale, qoftë me shërbimet me përgjime, me tjetër, me radhë, të bosh identifikimin, vendodhin, ku ndodhet, apo me shërbimin informativ e njën tjetër. Por momenti që del ai Nipi, kryetari i bashkisë Delvinës, administratora kryetari bashkisë Qeshi, thot, kemi negociuar që ta dërzojmë, për këtë arsye, ti pastaj dele thuj që shërbimet tona super operacion, super kështu, se ku është kjo super operacioni, unë këtë zdi ta them. Shko, ka një detaj që është lënë heshtje dhe që është pikë pyetje, po nuk e di se si justifikojnë. Pra kjo nuk ka qenë në shpinë vetë, kjo ka qenë një ambient tjetër, basen një fshatë, basen një fshatë tjetër, apo më lartë. Problemi është tani që në cilë ambient ka qenë, kush e ka ndimuar?
pas edhe për ndihmën ndaj personit që është erratisur, ka ka hapë çështë penale. A kupton? Edhe tjera tjera. Pra, këtu s'kemi arrit fare te kjo pjesë. Kjo ka mbetë shumë enigmë, mbase do mbetet, mbase e ka ai që thotë unë këtë s'kam pse asnjë të drejtë ta them ta bëj. Në intervistë me gazetarin Erton Hoxha ai tha që jetonte në Tiranë, në një zonë ku jetojnë dhe shumë njerëz njohur edhe nuk e di këto punë, po hallsi nuk di hallsi, po gjithsesi e njëta gjë vlen. Jo, kjo është absolutisht qoftë në fshatin e humbur apo qoftë në Tiranë, absolutisht është e njëjta logjikë që ndërtohet. Pra nuk e zbatuar procedurë standard, nuk, kjo është problemi. Sepse po ta bëj qytetar tjetër këtë punë, e sigurt ti je që do shkoj të jaksen shtëpinë përmes, e kupton, do bëjnë veprime tjera derisa kjo është historia. Nuk mund ta morësh si një person, çfarë do të thonë kjo më? Çfarë do të thonë kjo më? Kur thotë gazetari, kush e ndihmoi te 2 vjet e 8 muaj vetëm Neti ky? Ku Neti, ku jetoi? Po jo, unë do negocioj sepse mos më këtë trajtoni, po çfarë do këtë trajtoni? Çka ka bëj? Ka vranë njerëzi? Ajo është morë me trafik droge, do nëse është morë, do përgjigjet para drejtësisë. Kaq. Po çfarë do këtë trajtoni? Po mos harrojmë bu 17 operacione. Të 17-ta dekonspiruara. Kush i dekonspiroi këto? Unë i dekonspirova. Si ka mundësi në 2 vjetë, ca muaj, policia nuk mundi do t'i bëj prangat një të kërkuarit të tillë? Po, ka disa kushte, pra ndaj më kod nuk e ka pas ato termin, Escobar i Ballkanit, mos t'arrojmë që këto njërë... Për aftësin e ti, apo për aftësin e policisë? Atëherë, për faktin që, pra, duke marrë dëshmi që jepër në Sarandë, për këtë njëri duke i besuar, dëshmi që jesh marrë gjithë jetë me këtë punë, për faktin që ka qenë, është pronar një hoteli në base më luksos në Salam, faktin se sasit e drogës që të pak në para të që kapë janë sasi që kur konvertohen në lek bën 1 milion euro sipër, mund pretendohet që njëri ka pas shumë të ardhra. Atëherë, duke pas shumë të ardhra, një ambient, a unë kam qenë Delvin, palem fshatrat e nga fshatë i Delvinës ka është, një ambient ku t'i kush jeton si një Escobar, a unë kupton, tek njerëzit, aty ai shikohet edhe si një mit, si një idhull, si një njeri jashtëzakonshëm, të cilin mbas edhe përpiqen ta ngjasojnë apo diun i shkreti. Pra, krijohet e njëjta frymë si shkrua me Escobar në vërtet, ku një qytet i tërë kishte respekt për të, apo një qytet i tërë sot e kësaj dite i vënë me mira në te varri e tjera tjera. Pra, këtë mbështet dhe ajo i pamje, aq pamje aty që vinin e respektonin të gjithë e bënin pra. Pra, kjo është ajo që ky njeri nuk ka qenë një njeri i thjeshtë, si gjithë tjerët, me një rrogë ka 300-400.000 lekësha, që mbanë fëmijë dhe tjera, tjera, jo, zotri. Ky njeri ka qenë shumë fuqishëm. Por më tepër që mbështetën nga politika, në vitin 13 deri në 16, ishte një nga zyrtarët, në fjalë më të, në një post shumë të rëndësishëm, nga ato që quhen të rëndësishme për këto qytetet e skajshme të Shqipërisë, quhet post shumë i mirë se aty ka ndere bën, edhe lek thua bën etj etj. Pra, ishte edhe aty, pra ishte edhe i lidhur me politikën. Pra, një njeri i tillë, kaq i fuqishëm, nuk është çudi që të jep këtë lloj gjëje që 2 vjet e gjysmë nuk e kap dot. Nuk e kap dot sepse njerëzit e mbrojnë. Nuk e kap dot sepse ka lek. Është shumë e thjeshtë. Do doja të shkoja në një shkëputje publicitare, ne do të rikthehemi pastaj në studio edhe në lidhje me gazetaren Anduen Alabani, e cila do ta tregoj çfarë do të ndodhë nesër, sepse nesër Balili shkon në gjykatë, çfarë do të ndodhë gjatë procesit dhe cilat janë armët më të forta të avokatëve të tij më njëherë pas publicitetit. Kthehemi në debat. Jemi këthërë pra në studio, si që ju thash edhe më përpara, unë duhet të lidhëm tani me gazetaren e A2CNN, Anduen Alabani, e cila është një tjetër ambient të televizionit, dhe kam dëshirë të pyes Anduenën. Anduena, përshëndetje. Përshëndetje, Juli. Atër nesër shkon në gjukat, Balili, apo jo, qëfar pritet të ndodhë? Rreth orës 12 është parashikuar të bëhet seanca për prezantimin dhe në generalitetet edhe më pas për të parë edhe vlerësimin e masës së sigurisë dhe në mungesë për Klement Balilin. Do të jetë një seancë e cila do të zhvillohet me dyert të mbyllura, me sa unë konfirmova nga kryetari i gjykatës së krimeve të rënda Sander Simoni. Një seancë paraprake, një gjyqtare e cila do të shqyrtojë dosjen aktuale që është ndaj që është dorëzuar nga prokurorët ndaj Klement Balilit, me të gjitha provat për akuzat që rëndojnë mbi të. Sigurisht që do të kemi surpriza, besoj, sepse mund të aludojmë që mund të kemi edhe një kthim pas të dosjes për rihetime, nëse policia e shtetit bashkë me
negociatat që ka bërë për dorëzimin e Klement Balilit, mund të ketë paraqitur edhe provat e reja që rëndojnë mbi të. Dua të theksoj këtu sepse ndoshta edhe pak debati në studio nga kolegët e mi dhe ish drejtor dhe ish drejtues të lartë policisë shtetit që problemi më i madh i Klement Balilit janë pasuritë e sekuestruara që prej 2 vitesh, të cilat xhirojnë para shumë të mëdha për sa i përket bizneseve që ai ka. Dua të theksoj që prej hapjes dhe nisjes së hetimeve, prokuroria ka kërkuar sekuestrum preventive për të gjitha pronat dhe bizneset e tij, duke lënë kështu pezull dhe duke ngrirë kështu shumë llogari bankare, të cilat rëndojnë në ekonominë e biznesit personal të zotit Klement Balili, pasi mbi të rëndojnë 2 akuza, siç është pastrimi parave dhe mosdeklarimi të ardhurave në ILTKP, si një zyrtar i lartë i administratës shtetërore. Avokatët e ti, nga ajo që ne jemi përpjekur mm-hmm. të zbulojmë në gjithë këtë në gjithë rrëmuj informacione është të dhëna herë në rrugë zyrtare dhe herë jo, kemi mësuar që do ketë një strategji, zoti Balili, për të mbrojtur në gjykatë nesër. Mund të kemi një ndryshim të avokatëve që do të përfaqësojnë mbrojtjen e tij ligjore mm-hmm. në proces, duke pasur parasysh këtu pasuritë e mëdha që ai disponon edhe bizneset e mëdha që disponon. Por do të mbetet për të parë, rreth orës 14 tash ai do të paraqitet në gjykatë nga drejtoria e policisë, do të shoqërohet nga eskorta e policisë në gjykatë, do të merret në pyetje nga gjykatësia dhe më pas do të vendoset se çfarë do të bëhet. Do të kemi një hetim ato dosje që ka aktualisht, fashiku i prej 9000 faqesh, apo do të kemi rikthim të hetimit nga prokurori, nga prokuroria e krimeve të rënda me prova të reja që janë siguruar gjatë kësaj periudhe. Po Julie, cili do të jetë përfaqësuesi i akuzës? Kush do të jetë emri i prokurorit nëse mund të na e thuash? Në fakt ka një kuriozitet për sa i përket për opinionin publik, se për ne sigurisht nuk është më kuriozitet. Është Enidna Kuçi, është një nga prokurorët që ne na kujton prokurorin e pretencës Emiliano Shëllazit. Mm-hmm. Është një nga prokurorët i cili u dorosh në momentin kur prokuroria duhet jepte konkluzionet përfundimtare dhe do të kërkonte dënimin përfundimtar të Emiliano Shëllazit dhe të pandehurve të tjerë të akuzuar si bashkëpunëtor në krime me të. Dhe për këtë prokuroria e përgjithshme kërkoi caktimin e prokurorëve të tjerë si përfaqësues të akuzës në proces, por askush nga këta prokurorë të krimeve të rënda nuk e mori përsipër këtë iniciativë të rëndë deri diku në këtë fazë të gjykimit, duke lënë kështu pezull çështjen dhe duke caktuar një prokuror i cili u vet ofrua deri diku nga prokuroria e krimeve të rënda. Kështu që ky do të jetë prokurori i cili nuk dha pretendencë për Shullazin, do të jetë ai që do i thojë Klement Balilin, një tjetër dosje super e rëndë, super e emetuar, e përfolur. Pse jo, deri diku. Besoj që do të prek më shumë do të prek më shumë politikën shqiptare sesa vlerat prokurorë. Anën penale dhe juridike në një gjykatë. Pritet ekstradohet Balili apo do të gjykohet në Shqipëri? Të gjitha gjasat janë që Balili do të përfundoj në buxhet shqiptare. Dhe kjo mbase ka qenë edhe deri diku llogaria e tij personale që ka bërë përpara se të pranoj negociatat e vendosura që në korrik me ish-ministrin Xhafa, e konfirmuar kjo tashmë. Nuk mund të ka qenë ai i pari që ka negociuar personalisht me Balilin për të dorëzuar, sepse nuk kemi një marrëveshje ekstradimi me kushte. Dhe njëra marrëveshje ekstradimi ne nuk kemi. Kemi një marrëveshje për përcjelljen e materialeve gjyqësore apo hetimore për çdo shtetas shqiptar i cili është dënuar atje, nuk mund të vuajë dënimin atje, por dosja sillet edhe sillet materialet që janë në Shqipëri për llogaritë e hetimit dhe ai vuan dënimin këtu, njësoj se ku mund ta vuajë në buxhet greke. Anduena Klementi, i cili ka një, me sa di un, ka një vendim me burgin të përjetshëm atje. Okej. Okay. Anduena, faleminderit për këtë ndërhyrje në emision. Cila do të ishte alibia? Faleminderit juve. Cila do të ishte alibia më e mirë që do të kishte që do të paraqitesh në avokatët e Balilit në gjyq? Ani, që të thuash një alibi nuk mundesh të thuash. Tani, por në Greqi nuk shkon, sepse nuk kemi marrëveshje, mbaroja histori. Mm-hmm. Sa do të dënohet, ata mund të bëjnë një kanë është gjyqi atje në ecurinë mm-hmm. sipër. Dhe do vi dhe dënimi grek. Po dënimi grek i bie të konvertohet. Por mos harrojmë që mund për akuzat njëjta, thjesht i bien që nëse këtu për drogë është dënuar 2 vjet, atje është dënuar 4, do shikohen, mund të bie një, nuk e di se si i bëjnë këto punë,
por ajo që është ai imbetet, këti imbetet, të gjykohet për akuzat shqiptare dhe nuk e di tani nëse këto që ka ardhur dosja që kanë nga Greqia ka të ngjarë edhe kjo është për pjesë të akuzës shqiptare. Pra që akuza shqiptare të përforcoj si të është provat e saj me këtë çfarë kanë grekët. Pra me këtë pjesë që ky bënte trafiku nga Shqipëria në Greqi. Pra mos harojmë që atje ky është në gjyq me fjalë po gjykohet për pjesën greke. Na nuk e dinë nëse ata kanë marrë ndonjë gjë nga dhe mund të kenë marrë nga ne për të marrë se çfarë dëmi është bërë shtetit grek, si thua, çka kupton? A kemi ne diçka kundër ti? Kjo është çështja. Apo kanë vetëm greqët dhe ajo dënohet në llogaritë të tyre? Çështja pra në Shqipëri, me sa morën vesh, është kjo akuza më e provuar që nuk ka deklaruar pasurinë, se ka qenë zyrtar, por nuk është pak, sepse edhe Al Caponia për një gjë shumë të vogël mbeti në burg, kupton? Dhe u degeneruat aty në burg. Por kemi edhe pjesën tjetër që kanë ardhur këto nga Greqia që vërtetojnë ato përgjimet, që vërtetojnë që ky merresh vesh me skafistin e vet, me fjalë Elvizni këto me skaf e tjera e tjera. Po mos harojmë pra që kemi diçka të ndërmjet, pra është një trafik i bërë nga Shqipëria në Greqi. Pra si thua, e njëjta akuzë është ndaj, e njëjta akuzë është tek te. Trafik i lëndëve ndërkombëtar i lëndëve narkotike. Pra nuk është akuzë lehtë. A mund të bëhet bashkëpunëtori drejtësisë? Dalili dhe a presim kështu një lloj aftershocku nga ndalimi nga arrestimi i tij? Unë mendoj që në qoftë se jemi parë në një grup i të strukturuar kriminal, pra ka dhe persona të tjerë që janë përfshirë në këtë trafik, nëse këto akuza qëndrojnë gjithmonë, kuptohet. Sepse thash, jo pa qëllim, e thash dhe më parë që duhet të kesh parë dosjen dhe të flasësh me bazë dosjes, domethënë. Në qoftë se drejtësia në falprovoria ka bë hetim të thelluar dhe gjatë hetimit ka ndalë që një pjesë e mirë e këtyre personave me kry Balilin, pra 2, 3, 5, a 7, të paktën me çan gjojmë nga media, janë përfshirë këtë trafik. Unë mendoj që nëse Balili do të kërkohet rrethana lehtësuese dhe mund të bëhet bashkëpunëtori i drejtësisë dhe të japë informacion të thellësishëm çka ka ndodhur, si ka ndodhur, tek ka ndodhur. Nëse është i akuzuar vetëm drejt për drejt dhe nuk del gjikun, besoj që do të jetë vështirë. Do të jetë gati e pamundur për vetë faktin, sepse duhet kemi edhe gjë parasysh që nuk mundet që vetëm me biseda telefonike me njërën me tjetërën pa i siguruar provat të shkosh drejt dënimit kapitala me dënimet larta. Do me thonë, përgjimi, tashmë ne e dim gjithë, që është një element që të qonë drejt sigurim provës. Po në qofë se kemi ngell... Kërë vendimtar? Pa tje, drejt sigurimit provës. Në qofë se ne kemi ngell vetëm kuadrin e bisedave telefonike, pastaj, kjo, pëthash, duhet pa hapa sabe dhe unë mendoj që për derisa hetimet janë mbyllur, dhe vlerësimi masës, ose e thonë ndryshe, masa që ka pasur Banili, arres me burg në munges dhe i shpallën kërkim, nuk ka ndryshuar gjatë gjithë kësaj periudhe, prej 2 vjetë e 8 muaj, do të thotë që diçka dosjet kanë, sepse nuk është, unë nuk besoj që ka pas njërës të jo kompetent atje apo të papërgjeshëm që të nxjerrin urdhra verbale të tilla, dhe më thonë që të dytorin tjetërin të rritë fshihet 2 vjetë e ca. Sa i takon pëstaj, problemeve të pasuris, a i që tha dhe gazetarja, tashmë nga informacionet pak nga mediat e dim, sepse si jemi pjesë e timit, është vendos një sekuestro konservative, që do të thotë, po hetohen pasurit e ti, si i ka vendosur, të i ka vendosur, dhe kuptohet, do ndahet pjesa, sepse duhet kemi dhe i gjotë qartë, dhe mund që t'jemi shumë korrekt në atë që themi. Jo gjithë shka që mund këtë investuar dhe mund këtë bërë zotria, mund të këtë arë nga aktiviteti kriminaliti. Se deri tani ne nuk kemi noj vendim të formës prerë të një gjykate që kjo zotria është i dënuar me kaq vjetë burg për trafik ndërkombëtar droge apo diçka tjetër. Deri tani jemi në kuadrin e plotësimit dosjes hetimit. Tani fillon
Pjesa 2, hetimi gjyqësor. Pra është gjykata ajo që do të shprehet dhe do të vendosë në fund, kuptohet që do të jenë tre shkallët e gjyqësorit apo gjykatat greke që do të vendosin që ky zotëria është marrë me këtë punë. Dhe pastaj ti, pjesa tjetër e pasurisë që e përcith. Edhe unë këtë pjesë e njoh mirë sepse unë kam qenë dhe shefi i sektorit pastrimi parave në drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit, është pjesë që normalisht ecën paralelisht me këtë hetim. Që do të thotë çfarë ka ardhur nga aktiviteti kriminal do të veçohet dhe çfarë pjese që nuk është nga aktiviteti kriminal, por është pikrisht nga puna e drejtë për drejtë, nuk ke pse acionon tjetrit, pavarësisht se çfarë ka bërë. Pra ti do t'i morësh, nuk mund ti shkosh ti fuzosh fadromat e ti morësh se ti e ke bërë gjithë. Jo, absolutisht jo. Ligji ka të ndara, i ka të specifikuar. Mund të rikthehet dosja ta duena. Shiko, dosja rikthehet kur dalin të dhëna të tjera që ka pjesë për të jetuar, pjesë të tjera për të jetuar, dosja rikthehet edhe kur s'ka prova, pra kur s'është e bindur prokuroria që policia e ka bërë punën e vetë, të kërkoj dhe këtë, dhe këtë, dhe këtë, dhe këtë, pra ta pa ista plotsoj. Atë, unë nuk besoj se jemi në këto momente, nuk e di dhe në base mund të hapet që është jetëm shumë se kaqë. Duke në rrërë tek ajo që u parafol, te pjesa e pendimit, unë nuk e njofë ligjin se si është, por është pak absurde të është që Escobari, Pablo Escobari, të pendohet për të tënë se qa ka bashkëpunëtor poshtë. Zakonisht funksionon nga poshtë larta. Një bashkëpunëtor i poshtëm, është ai që pendohet dhe nxirrat sipër. Edhe në rastin mos gaboj të tanë cukë dhe nuk e kam shumë qartë, thonë që ai që vrau, që u kap, u pendua. Por ai ishte urdhëruar nga dikush tjetër, ishte paguar nga dikush tjetër. S'është çudi që u pendua ky, po nuk u quhet ky i paru, quhet dikush tjetër që e kishte paguar urdhëruar, që shkap protokollat e fundit. Ndërsa për pjesën e dëshmitarit të penduar, pra a do e marrë ky statusin e dëshmitarit të penduar, nuk është çudi sepse ti jepet, por për një arsye tjetër. Për një arsye tjetër që mund të ketë lidhje me ndonjë ngjarje që politika aktualisht e ka shumë problem. Që është, kemi një përplasje shumë madhe që ka eklipsuar gjithë problemet e tjera, ka eklipsuar dhe studentët, ka eklipsuar dhe protestat e punonjësve të Astirit, ka eklipsuar dhe gjithë shka tjetër që ndodhë në Shqipëri, që është përplasja midis Ilir Metës, presidentit dhe Edi Ramës, kryeministrit. Mos harrojmë që ky njeri në vitit 2013 ishte njeri u LSI-s në Sarandë. I zgjedhur në postin më të mirë që u dha LSI-s atëherë, kishte drejtorin e transporteve dhe mori këtë njeriu që njifte gjithë Saranda me gishtë e kushishtë dhe mori e bërë njëri unë nga më nderuarit qytetit. Mos harrojmë që për këtë punë është atakuar rarë, qoftë nga largë, qoftë nga LSI-a, në këtë emërim dhe në vitin 2017 Ilir Meta është detyruar të kërkoj presidentit asaj kohe të mbledhë këshillin e sigurisë kombëtare për mos arrestimin e këtë njeri, pse s'po arrestohet. Pra në një farë mënyrë, të njëri që lirin e akuzoni për lidhje me këte, këtë të regojë, unë s'ka masin lidhje me tema dhe u burkoj, këtë ka rrëtoj. Nëse kanë qenë miqë, në këtë rastu prishën. Tani kemi një problem shumë madhë, kemi një përplasje shumë madhë me disë kryeministrit dhe presidentit. A është arrestuar kë njëri, a është vedorësuar, bëhet një pyetje, a është vedorësuar kë njëri tani për të ardhur, për të bërë, të penduarin, apo për të bërë njëri unë që po bën lojën e ati që është në pushtet për të rënë këti tjetrit. Cili ndihmon kjo arrestim? Pa, kjo është gjithë ajo që mund ta hipotezojmë. Dhe nëse këti njeriu do i bëhet një koncesion që mund të quhet kjo që unë argumentova që nuk i takon këti të bëhet i penduari, por nëse i bëhet kjo koncesion i të penduari, sepse i penduari i bie nga 20 vjetë në 20 vjetë, më kupton? Dhe që se i bëhet një koncesion, se i bëhet një ndime madhe, dhe në ky do filloj të cicëroj për gjëra që nuk kanë lidhje me drogën e vetë, po kanë lidhje me kushtje aty të ajo që a quhet Santa Quaranta, e qa u bërë, si jo mërova unë, e kush e mërova, pëse më tha njeri këshu, e më tha tjetëri këshu, po tha në gjëtë ju, që është në talë, po që se ky është e vërtet që pas ka bërë dhe video përgjime aty e tjera, dhe në video përgjime aq më keqë, por gjithë këto janë hipotetike
janë hipotetike sepse ka një pikë pyetje të madhe. Ora, pse plasë ky njerëz tani? Por këtë njerëz e kishim harruar. Kjo është pyetja e parë që bën gjithë. Ne kishim harruar më vëlla. Pse plasë ky tani? Ç'a doli ky tani? Kjo është e para që më bëhet. Por gjithsesi këto janë gjithmonë hipotetike dhe që kushtozohen nga ato çfarë do ndodhi më mbrapa. Do të presim zhvillimet atëherë. Unë ju falenderoj që ishit në studion e A2 Debat. Faleminderit ju. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që na ndoqët. Të gjithëve ne rikthehemi nesër në orën 18:00 deri atëherë më takofsh.